15 vjetë pritën, 7 prej të cilëve në burg, për të dëshmuar pafajsin e tyre për veprën terrorizëm për të cilën ngarkoheshin 11 banor të fshatit Sopot. Në munges të dëshmive për përfshirjen e tyre në vendosjen e minës në këtë fshat, ku humbën jetën dy ushtarë polak të forcave të NATO-s dhe një shoqërues civil. Prokuroria Speciale Publike hoqi dorë nga akuza për ta dhe la të lirë banorët e këtij fshati. Pas lirimit, të akuzuarit janë shprehur të kënaqur që ka triumfuar drejtësia. Kjo për që tha për dënë shpërblimi, kjo nuk ja vlen hiç se mu ma spik s'pari, unë ka vdek nona se më ka 11 se këm po hiç, kjo nuk ja vlen, po gjitha ta që ka kam ponu për neve, i falenderojmë. Kërejt, gazetartë, gjithë ata që në kongë, që kanë ponu, kanë ardhë, kanë deklaru, ne i kemi thonë për ditën e parë, i kemi tregu pa fajsinë thonë, po erë dita mas 15 vite dhe u vërtetu pa fajsia jonë. Këshere bi, gëzim ma të madhë në dënjotë nuk di, ma një e mos ka se qytë, se edhe popri jënë një mëse ndrejqitë. E falim dhe ju e shumë. Me kërqosë së mund me kompenzu këtë atë mungesën tonë, se ne kanë shkatru dhe familjen. Si gazetar, falim dhe shumë për juve, edhe për advokatve. Avokati Vullnet Paçuku paralajmëron procedurën e dëmshpërblimit për të gjithë të akuzuarit, duke kërkuar që kjo procedurë të mos varitet dhe të harohet në përsirtar të Ministrisë së Drejtësisë. Për fat të keq, mbas 15 viteve, arritëm që të dëshmojmë pafajsinë e të akuzuarve në rastin e Sopotit. Analiza e të gjithë dëshmive të shqyrtuara në seancë kryesore solli te konkluzioni i vetëm i mundshëm që këta të akuzuar as pak nuk kanë të bëjnë me rastin e Sopotit. Shpresojmë që mos humbim edhe shumë vite së pari të akuzuarit nëpër lavirintet gjyqësore që të marrin dëmshpërblimin e merituar. Katica Janeva, krye prokurore, tha se në analizën e përgjithshme të fakteve të nxjerra në fjalët përfundimtare dhe nga bombat që i kishim në lidhje me këtë lëndë dhe analiza që i kemi bërë në provat që i mblodhëm në procedurën parahetimore, vlerësuam se sot është e drejtë të tërheqim padinë, sepse nuk ka fakte se këta persona e kanë kryer veprën penale me të cilën ngarkohen, tha Janeva. 11 banorët e Sopotit ishin dënuar me mbi 156 vite burg, vetëm në bazë të dëshmisë së bashkëfshatarit të tyre Ramadan Bajrami. Dëshmi kjo e siguruar nëpërmjet ushtrimit të dhunës ndaj tij dhe inspektorëve të policisë. Kjo madje u dëshmua edhe në seancat e fundit për këtë proces, kur dëshmuan edhe 6 agentë të DSK-s. Që policia kishte të kaluar kompetencat në këtë rast, kishte vërtetuar edhe Komisioni Parlamentar, i ngritur për këtë çështje, ndërsa për pafajsinë e banorëve kishte folur edhe ish ambasadori i NATO-s Nicolas Bigman.